Lani story. Ha! Hajde. Erdhën zgjedhjet dhe këtë vit. Oh, sa bukur është kjo kënga. U sulën gjithë partitë. Ej, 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 ej. Pyesin rrugë, pyesin në shpi. Oh, yeah. Ka do e hudhësh votën ti. Ej, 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 ej. Na, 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 ca lek në dorë. Hey! Për 100 vota të bëjmë drejtor. Oh, a, 100 vota? Po, do bësh dhe burg. A, po, fiks. Po deshe kredi për shpi. Po do të Sa bësh. vota? 20 vota na jep ti. 20. Po do i paguash kredin më? Pa Po deshe kredi të burr. Po, çfarë do të bësh për këtë? Thua që Rama s'është hajdut. E thjesht kjo. He, ja, e vështirë. Për votën gjithçka të japin. Aha. Pastaj 4 vite tallin trapin. A buka? Ndaj mendohu këtë vit. O shqiptar votën mos e shit. Je, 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 je. Na, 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 ca lek në dorë. Për 100 vota të bëjnë drejtor. Je, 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 je. Po deshe kredi për shpi. 20 vota? 20 vota na jep ti. S'ka më njerëz, 20 vota janë shumë tani. Je, je, po deshe kredi të butë. Ej, ej, ej. Thua që Rama s'është hajdut. E të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Solo, solo. Jepi Hasano, digje, digje. Digje devi. Ore, o Hasan, o Hasan, o Hasan. Nare, na. O, o, o ja, Hasan, Allah. ore, s'kemi lekë burr, kot i bie valla, s'kemi pra, lekë të fiks. hedhim më burr, ça? Lekët i keni marrë ne të kësaj këngës. Ah, jo, thash ne, ore, ne që dëgjojmë. Sa shka Të lekë kemi shketi? pa para. Ah.